Sua Federada, a Câmara de Marcinha, senhor campeonato de Montar. Acho que deve ter dividido de quatro a cinco, mas a Federada organiza o campeonato de Montar. E se me chance, per vedere la Svizzera, per dare la mano, per poter poter ci campare, e ci nasce a scudare nel vite, ne che vengono ogni mio gioia, c'è il fine del vizio, di un presento del 2013, e un mano ci federata e ci dà il canale, faccio il completo, che ci fa la performance di sai, una vitica d'ora, nga kopina dhe kontarë nga darë kampionet e cilët kanë përfasur Shqipërinë, kampionet e Balkanik, ashtu të tjetë edhe nësotë. Ne kemi specialistën të në salë të cilët do përgjëtojnë gjimnasit të cilët të përfasur Shqipërinë, kampionet e Balkanik në Sofje. Unë të gjithë gjimnasit jurë matë mirën dhe bajnë atë që kanë bajnë se bimje, edhe me njohit, vazhdojmë fjallin nga Andraj Kërësis, zotit Benjamin Nako, i cili do të shpëndaj dhe me njohet për fanë. Për shpëtë të gjithë dhe është në shtuji që ka zotit Kërësitën, e veçanta e këti aktivitet sot është se gjykimin dhe të drejtohet nga tre gjykanë nga mundarë që ka nërë nga qëkimin. Mirënjohje nga Federata Shqiptare Gjimnastikës, Zotit Sadetim Fiqa, për kontributin e vanë sportin gjimnastikës dhe në rritin e rezultateve cilësore të sport. Zotit Lesnika, për kontributin e lanë sportin gjimnastikës dhe në rritin e rezultateve cilësore në këtë sport. Mirënjohje, Zotit Profesorja Shqyrtuar Vjosa Media, për kontributin e lanë sportin gjimnastikës dhe në rritin e rezultateve cilësore në këtë sport. Vjosa. Federata Shqiptare Gjimnastikës i jep certifikatet e mirënjohjes të ndjerit gjimnastikës shquar nipit shkodrës po mërësisë e i ka përfajsunin gjyrat e ekipit Dusit Zotit Plesh Radoja për kontributin e nërë shkodrën gjimnastikës e në rritën dhe rezultateve të cilësore në këtë sport. Mirënjohje, Zojës Bukit Zahë, për kontributin e lanë sportin gjimnastikës dhe në rritin për rezultateve cilësore në këtë sport. Gjithashtu, Federata Shqiptare Gjimnastikës, i e mirënjohje pasitetjes Zotit Gjohdin Mikit. Për kontributin e lanë sportin gjimnastikës dhe në rritin e rezultateve në këtë sport. Gjimnastikës.
Mirënjohje, zonjës Greta Bojani. Për kontributin e rënë sportin e gjimnastik dhe në vitet e kushtarëve, qytësore e sport. Zonjës Mimoza Bretu. Mirënjohje, Zonit Gzipu Shaka, për kontributin e rënë sportin gjimnastik në arritjen e rezultateve cilësore në këtë sport.